Fermeri Ahmet Sulejmani nga fshati Muriqani, njësi sa na e malit në Shkodër, ka blerë thas me pesticide për ullin, por i ka ndalë të përzira me gur. Fermeri ish për shqecimi se pesticide të importuara nuk kontrolojnë nga institucionet përgjejse, duke mos rezultuar efektive për të mbjellat e tyre. Skena se kushkojmë në për istanca shtëtore që të kërkojmë një saj dretet, pse janë këta loj kemikata shkacet dopta, shkane efektive, këj ka 50% shgorë. Qa rezultat i të jepë kënë tokë, ne nuk di se qa marim dhe qa i helim tokës. Fermeri nuk ndjen aspak siguri për produkte që importohen dhe kërkon kontrol në mënyrë që të mos dëmtojnë u lishtet apo të mbjellat e tjera. Kërkesa jam është që nuk ka kontrole, e limitet mira që ta kontrollojnë imësisht këtë produkt që futet nga jashtë, qoftë edhe qoftë se ka dhe prodhime vendit. Por kërë vjen nga jashtë, e mërë farmacisti, e jep farmacistat nuk kanë faj, së so ato dojnë me shqit. Këto vinë, ma ta certifikatat të veta, apo i ka nësë i ka nuk e di, ne të me shku me marë këtë lojë modeli se kë influencanë për ullini, se ka ullini dhe në azot më shumë se kur gjatë tjetër, por ja që doli. Ne e blejmë, dalim për teret o ikim, por mësë arrasi janë kënë qapara aty, e, sa aqkira na. Në këtë situatë ndodhen edhe shumë fermer të tjerë në Shkodër, të cilët hasen me produkte bujqësie dhe blegtorie që janë të një cilësie të dobët.